Presidenti serb Aleksandar Vučić, duke komentuar heqjen e djeshme të billboardit në Zveçan, ka reaguar ndaj deklaratës së ministrit të brendshëm Xhelal Zveçla, se ambasada e Serbisë në Prishtinë është ëndër e keqe e Zveçlës. Ai përmendi se Kosova në përputhje me kartën e OKB-s, rezolutën 1244 dhe kushtetutën e Serbisë është pjesë e territorit të Serbisë. Kështu ka qenë dhe kështu do tjetë, ka theksuar Vučić në përgjigje të pyetjeve të gazetarve gjatë një vizite në Vranjë. Gjithashtu ambasadori i Serbisë në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, Marko Djuric, reagoi nëpërmjet një postimi në X për shëmbjen e një billboardi në Zveçan, komunë banuar me shumicë serbe, në veri të Kosovës, ndërsa e krahasoi në mënyrë banale me huliganët ballkanik të futbollit, ministrin kosovar të punëve të brendshme, duke përmendur disa grupe të tifozëve shqiptar. Ministri i punëve të brendshme të Kosovës, Xhelal Zveçla, njoftoi të njëjtën se kanë hequr një billboard të madh në Zveçan, ku ishin shfaqur fotografi të personaliteteve të ndryshme serbe dhe ruse. Askush nuk priste që Zveçla të bënde diçka më të mirë për qytetarët e Kosovës, përveç se të shkatronte billboarde. Çfarë mënyre të shkëlqyer zgjodhi për t'i kujtuar të gjithve se kjo është e vetmja gjë me të cilën ai tregon se është i Zoti, ka shkruar ambasadori serb në Shtetet e Bashkuara të Amerikës.